Një operacion antidrogë i policisë së Durrësit është finalizuar me sekuestrimin e një sasie prej 1.2 kg lënd narkotike të llojit heroin, si dhe prangosjen e 4 trafikantëve, mes tyre edhe një femër. Lënda narkotike u gjend në njërin prej dy automjeteve që posidonin trafikantët, ndërsa ende nuk dihet se ku ishte destinacioni i drogës. Të arrestuarit janë Erjon Kasa, Renald Llani, banues në lagjen numër 1 të qytetit të Durrësit, Besmir Tocilla, lindur në Kukës dhe banues në lagjen 13 të Durrësit, si dhe shtetësja Sanduela Tagani, banues në lagjen 13 të qytetit bregdetar. Ndërkohë, në cilësinë e provës materiale u bllokua sasia e lëndës narkotike, disa aparat celular, dy automjete dhe një sasi parash. A një report sjell pamje të materialeve të sekuestruara. Ndërka i mblutë e qytetit bregdetar në bashkëpunim me prokurorin ka nisur hetimet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë grup kriminal.